Pemët ram për tokë e ndëruan edhe lokacion. Ato i shtyri dheu që rëshqiti ca metra më poshtë duke rizikuar shtëpinë e familjes Krasniqi në lagjen Kalabria të kryeqytetit. Nga reshjet e fundit, gjendja u përketsua me që dheu gati sa nuk i zuri derën e shtëpis. Kam dorë shqitit e levd, ka pak, po janë këtë mas. Apo një të reziku një të shumë të reziku, unë që dy në sëmë fjenë. Familia gjashtantarëshe e rrugës Tropoja po friksohen se dheu që po shtyhet çdo orë më shumë, mund t'i zë brenda shtëpis. Ose më ardhë me sanue domin, ose më magjini banim, strejim. Në hal janë edhe komshinjët e tjerë. Kjo tokë gjithmonë ka rëshit, edhe gjithmonë ka pas probleme ma të vogla. Kësa herë këti pusherinit i kojshisi ka ndodhë dhe që ka pak me madhe se tjerë, edhe nëse vazhdojnë kështu me reshje, sigurisht që kemi me pas probleme edhe na. Ekipet e sektorit për emergjenca nga Komuna e Prishtinës ishin për inspektime këtu. Të njëjtit thanë se po vlerësojnë gjendjen e rrezikshmërisë e më pas bazuar në raportin e inspektimit do të ndërmerren hapat e më të tjeshëm.